Çfarë mendon Jesse Love? Kush e ngri tjetër? Pra është i grupimi i caktuar, çfarë mund shohësh? Në fakt është pak e vështirë, të paktën që këtu ku ndodhen Klodi që do të jap një përcaktim të saktë asaj se çfarë është duke ndodhur, pasi edhe turma e studentëve është mbledhur e gjitha në një vend dhe është e pamundur. Ta shohim, por dëgjojmë lehtësisht thirrjet e studentëve kundër politikës. Një situatë tashmë në mes të protestës, diçka po komunikojnë me njëri-tjetrin në student dhe pjesëmarrës të caktuar në këtë tribunë të ditës së sotme, është e që një flamë aty dhe në pas shoqërohet në filet geopolitik. Për të mos e vendosur pra natyrën e kësaj proteste dhe duke mos i dhënë asnjë ngjyrë politike dhe partijake, por për ta mbajtur në konturet e një proteste të pastër studentore me qëllime të qarta dhe jo abuzive apo pretendime për të shënjestruar një palë politike në rastin konkret mazhorancën në pushtet. Nuk ka qenë kjo qëllimi në fakt, edhe gjatë thirrjeve të tyre të studentëve, artikulimi ka qenë i qartë për kërkesat e tyre. Ata bëjnë thirrje për të ndihmuar familjet, për t'i lehtësuar sa do pak nga barra financiare që duhet të paguajnë. Gjensila, e di që është paksa edhe e vështirë, por të lutem nëse ke mundësi për të pyetur aty edhe studentës se çfarë ndodhi pra, çfarë sendi ishte ai që u hoq me forcë dhe me revoltë nga një pjesë e studentëve aty, ku vijon diskutimi dhe përplasja verbale edhe në këto momente me sqarimet për katse. Po, jafrojmë se do pak studentëve, Klodi, në fakt duket se ka një diskutim me styre. Po, nëse jafë, mund të afrosh mikrofonin dhe çfarë po thonë, Gjesi. Po, styri, dhe shë. E më rota këtë një, në pashtë të më Ata në që të ishim të amur, të amur! Jama, ata e dhërë të zhëtë. Jo politik! Jo politik! Në fakt, Klodi, nëse mund të... Po, Gjensila. Japë disa të dhëna, nga jo se qëfar ka mësuar të pak të në këtu në mes të studentëve, është diskutuar pasi studentët kanë menduar që të dishnin flamurit e partive politike, por aktualisht i dhe hedhur sërish në diskutim për përfshirjen ose jo të kësaj situate në këtë protest të studentëve. Diskutim për studentat, për djeshin e flamurve të partive. Nuk tjekim sot jena për më shpijet. Kush i ka si dhe ato flamuj? Pas të tregullojnë ministrin, nuk ka marrë fund atë gjanë. Për sa po ka fillu, sepse do tregullojnë gjitha shpijet e tjera, gjitha ministrit e tjera do tregullojnë. Se nuk ka problem vetë ministri arsimit. Jena për ministrin arsimit. Pas të tregullojnë këte, kena pun me tjera. Nuk do t'i tjekim flamurve. Falenderit.